Prej gati një muaji, Partia Demokratike ka publikuar të dhëna të pakundërshtueshme se tre nga kandidatët e Edi Ramës në bashki të ndryshme të vendit kanë të kaluar kriminale. Valdrim Pietri i Shkodrës, Agim Kajmaku i Vorës dhe Mark Babani i Vau të Dejës kanë fshehur të kaluarën e tyre kriminale. Për këtë arsye, ata duhet ishin larguar të gjithë nga detyra që mbajnë në mënyrë të palishme dhe duhet ishin sot në burg për falsifikim. Filtri për bazë shkeljes e ligjit duhet ishte propozusi dhe mbështetësi politik i tyre, Edi Rama. Akti më normal i një kryeministri normal do të ishte shkarkimi i kandidatëve të tij kriminal, por Edi Rama, i cili përgojon gjithë kënd dhe flet për gjithçka, nuk ka gjetur akoma asnjë moment për të mbajtur qëndrim për kriminalët e tij në bashki. Edi Rama u detyroi qytetarëve të Shkodrës një shpjegim se pse zgjodhi Valdrim Pietrin, një trafikant droge, për të përfaqësuar Shkodrën. Edi Rama ka detyrimin të thotë banorëve të Vorës pse u ka caktuar një falsifikator parash dhe mashtrues si Agim Kajmaku në krye të bashkisë. Edi Rama duhet marrë përgjegjësitë dhe të flasë se pse vendosi që të identifikohet me një kriminal si Mark Babani në vaun e Dejës. Deri më sot, Edi Rama ka bërë të kundërtën e marrjes së përgjegjësisë publike për emrimin e kriminalëve në bashkitë e vendit. Ai është fshehur si burracak pas varritjeve të prokurorisë, e cila akoma nuk ka asnjë përgjigje për asnjë për rasteve dhe kriminalëve të Edi Ramës. Edi Rama vazhdon të bëjë sikur nuk dëgjon dhe nuk shikon që kandidatët që ofroi shqiptarëve më 30 qershor janë kontingjent burgjesh dhe njësoj si ai vetë janë përfaqësues të padenj për një shoqëri që kërkon të zhvillojë vlerat dhe standardet europiane. Me heshtjen prej fajtori, Edi Rama provoi se është i pafuqishëm të përballet me të vërtetën dhe se vetëm bashkëpunimi me krimin është mekanizmi i vetëm që i siguron atij pushtet. Në këto 6 vite të drejtimit të vendit, Edi Rama u provua si kryeministri që promovoi në politikë dhe në administratën publike mbi 300 persona me precedent kriminal, nga vrasës dhe përdhunues tek trafikantët e drogës dhe trafikantët e grave dhe vajzave. Edi Rama hesht, megjithse e di që rasti më i fundit i denoncuar nga Partia Demokratike, Mark Babani, ka mashtruar me formularin e dekriminalizimit. Ai është një person me precedent penal, është një i dënuar në Itali dhe sipas ligjit nuk mund të ushtrojë asnjë funksion publik përfshir ato të kryetarit të bashkisë. Media ka transmetuar për betimet e Mark Babanit që ai nuk ka patur kurrë probleme me drejtësinë dhe se nuk ka qëndruar as 24 orë në burg. Ky është një mashtrim i Mark Babanit që bëhet në mbrojtjen e Edi Ramës. E vërteta është se Mark Babani është një person me precedent kriminal. Ky që shikoni këtu është një dokument i nxjerrë nga sistemi shtetëror i burgjeve në Itali. Sipas këtij dokumenti zyrtar, rezulton se Mark Babani, me emrin e rrem Marq Babaj, është arrestuar në datën 4 prill 1994 në Itali, në zonën e Sicilisë, për kryerjen e veprës penale vjedhje në rrethana rënduese e kryer në bashkëpunim. Ai është arrestuar nga policia italiane duke vjedhur makina. Kandidati Edi Ramës për vaun e Dejës ka qenë pjesë e një grupi të rrezikshëm kriminal që vepronte në zonën e Sicilisë dhe që është përgjegjës për disa vjedhje. Mark Babani, alias Marq Babaj, ka qëndruar në burg sipas regjistrit shtetëror të sistemit burgjeve në Itali deri në datën 6 maj 1994 dhe më pas është dënuar dhe dëbuar nga shteti italian. Kjo është vetëm një pjesë e dosjes kriminale të kandidatit Edi Ramës për vaun e Dejës. Këto të dhëna provojnë se Mark Babani është subjekt ndalimi për të ushtruar një funksion publik
nga ligji i dekriminalizimit. Si pas ligjit për dekriminalizimin, nuk mund të kandidojnë dhe as të zgjidhen kryetar bashkie personat ndaj cilve është marrë një mas arresti me burg, vendim dënimi apo dobimi në një nga vendet e bashkimit Europian, si që është Italia në rastin konkret. Gjithashtu, Mark Babani duhet ndiqet penalisht për falsifikimin e formularit të dekriminalizimit. Mark Babani është në dieni të plot të faktit se është një person me rekorde të shumë fishta kriminale dhe mashtrimi ti publik se nuk ka pasur asnjëherë probleme me drejtësin, provon se ka mbrojtjen e Edi Ramës. Me eshtën e ti, Edi Rama provoj se është e vërtet që mbrojtësi i Mark Babanit është ai, me kandidimin e cilit tregoj dhe njëherë se është i lidhur pasjetshmërisht me krimin. Partia Demokratike i kërkon organit prokuris të veproj me njëherë ndaj Mark Babanit dhe të zbatoj ligjin e dekriminalizimit dhe kodin penal. As një vones apo manipulim i organit prokuris nuk e fshe më do të vërtetën se Edi Rama është politikani i vetëm në Europë që promovon mbështet dhe qeveris me krimin.